Përshëndetje të nderuar shikues. Ylli Hoxha nga Lëvizja Vetëvendose është mysafiri ynë sotëm në Fak Plus, me cilin do të flasim për proceset politike në vend. Mirë se vini zoti Hoxha. Mirë se u gjeta. Qeveria e Kosovës po kërkon nga partitë opozitare që të heqin dorë nga kërkesa e tyre që marrveshja për demarkacionin të kthehet në pikën 0 dhe më pas të ulen në tres diskutimi për diskutuar për çështjen e demarkacionit. Si e vlerësoni një kërkesë të tillë? Po, konsideroj që nuk ka fare kuptim. Do të thotë, qeveria po të kishte kapacitet për ta shtyrë këtë demarkacion, e ka pasur edhe njetë, edhe ka provuar që ta bëj. Ka dështuar në imponimin e kësaj marveshje cila dëmton Kosovën në teritor prej 8.000 hektarë, dhe tash na ka prodhu një marveshje kufom, e cila kanë realisht ka vdekur, nuk ka gjas të rinjallet, por po provon që t'na përfshi në një mevlyd për kufomën, të thotë, që të qajmë së bashku. Në fakt, nuk ka që ka të qatë, marveshja ka qenë dëmshme prej fillimit, Lëvizja Vetëvendose ka prezentu një platformë se si duhet dilet nga kjo situatë dhe konsiderojmë se ka nevoj për një konsenzus të gjërë politik dhe mbi politik me përfshirje të thellë të ekspertve eminent, të cilët do ta draftojnë rrugën se si mund të dalim nga ky çortokak, sepse situata në cilën na ka futë qeveria është edhe me pasoja, do thotë. Si pasojë kënguljes idiote të një sistemi, ne kemi përfunduar që demarkacioni të shëndrohet edhe në kusht në procesin e liberalizimit të vizave. Dhe si pasojë qëndrimeve publike që ka marrë qeveria, do të të cila ka mbrojt këtë marveshje demarkacionit më shumë se vetë malizi, ne do të mund të kemi pasoja në raportet e ashme, në proceset e ashme, do të të me vetë malizi, sepse zyrtar të shtetit tonë kanë pretenduar se toka jo nuk është e jona, por është e malizi. Dhe pra ndaj duhet të sanojmë këtë gjendje. Për të sanuar, duhet më shumë energji se sa një proces i rëndomt i marveshjes kufitare. Po, ju zotë Hoxha po e shpallni në një farë forme të vdekur këtë marveshje, ndërku që zyrtarët lartë qeveritarë kanë paralajmëruar se në pjesën e parë të tetorit kjo marveshje do të rikthehet në kuvend. Po, zyrtarët e lartë qeveritarë kanë paralajmëruar shumë çka. Do thotë, kemi pas Hashim Thaçin që thoshte se do të kaloj brenda 5 ditësh, brenda 2 ditësh, por nuk kaloj. Arsyeja pse nuk kaloj është sepse ka një mobilizim të jashtëzakonshëm qytetar kundër kësaj marrëveshje. Nuk ka një çështje në të kaluarën politike të Kosovës, për cilën qytetarët e Kosovës kanë qenë kaq unik, si në politikë, ashtu edhe në shoqëri civile, në fushën e ekspertëve, si në kundërshtimin e demarkacionit. Unë mendoj se kjo qeveri nuk mund ta kaloj këtë demarkacion, sepse është e qartë edhe për ne, edhe për deputetët e opozitës, se ky demarkacion e detyron kuvendin të bëjë një akt tradhtie. Cële do të ishte kundërshtimi Lëvizjes Vetëvendose në rast që qeveria e riprocedon këtë marrëveshje? Po, ne do të jemi këmbgulës në kundërshtimin e kësaj marrëveshje, ne do të qëndrojmë konsistent në atë që kemi bërë, ne do të ndalim këtë marrëveshje së zbatuari. Në çfarë forme do të ndalim? Po, si që kemi ndalur deri tash. Mirë, po, si parti opozitare nuk është i keni numrat për ta penguar, në rast që deputetët e majorancës bindën për ta votuar këtë marrëveshje. Shiqoni, demokracia parlamentare nuk është vetëm demokraci njëherë 4 vjet ku jepet vota. Duhet qeveria të ketë respekt edhe për vullnetin qytetar për secilin proces që e udhëheq. Mbi 80% e qytetarëve janë në kundërshtim me këtë marrëveshje, shprehin vullnetin e tyre ta kundërshtojnë. Nuk ka deputet mjaftueshëm për ta votuar. Në herën e fundit që u tërhiq marrëveshja, qeveria tha se Lista Srpska ka bërë kërkesa të tjera të cilat e kanë detyruar ta tërheqë marrëveshjen, pra do të thotë se nëse e sjellin, këta kanë bërë koncesione të reja ndaj Serbisë, dhe nuk mendoj që ka vullnet politik për ta lejuar një rrjedh të tillë. Përkundrazi, ka vullnet politik të madh të qytetarëve të Kosovës që ta ndalin këtë lloj marrëveshje. Ne do të përdorim gjitha masat demokratike për ta ndalur. Do të thoni sërish qytetarët për të protestuar atë ditë kur? Absolutisht po. Dhe do të ketë kundërshtime brenda kuvendit me forma të njëjta siç kemi parë më herët. Nuk e di cilat forma do t'i përdorim, ne zakonisht mblidhemi para se të vendosim për këto çështje, por nuk do të ketë zbrapsje Lëvizjes Vetëvendose karrshi çështjes së demarkacionit. Mendoj se është koha që të reflektohet në mënyrë që të ndalen dëmet që na u kanë shkaktuar deri tash. Po thom, qëndrimi i qeverisë se kjo marrëveshje është në rregull, bën dëm edhe për një qeveri të ardhshme, sepse do të jetë
bukur e rënd në një proces të së ardhmës, me malin e zi, tja dëshmoj malin e zi, se kjo është tokë e jona, nëse kemi një kryetar shteti, një kryeministër dhe ministra të nduar dushëm, të cilë thonë njojo, ajo nuk është tokë e jona. Do të kemi bërë precedent të jashtëzakonshëm negativ për vendin tonë, dhe këto duhet të riparohen. Dhe kjo riparohet vetëm përmes një diskutimi më të gjerë, mbi partijak, ku interesi shtetëdor është primar dhe jo interesi partijak e interesi klanor i Cecilit Prej. Ka pasur disa takime, kur thani jo, të interesit më të gjerë, të ndërmjetësuara nga Neim Rashiti dhe faktori ndërkombëtar, si po ecën ato takime dhe a ka diçka? Po, shiqoni, do të përpjekjet e kësaj second track diplomacy gjithmonë ekzistojnë dhe por unë nuk mund të ta vendos shpresën time në to. Unë të vetme shpresë që e kam tek qytetarët e Kosovës, të cilët e kanë kuptuar se kjo marrëveshje është e dëmshme dhe nuk janë në gjendje ta tolerojnë këtë qeveri pronto që të bëjë dëm të mbarueshëm. Pse pranoi lëvizjeve vendosje të jetë pjesë e këtyre takimeve, pasi janë mbajtur 6 sosh dhe vetëm në të fundit ka marrë pjesë vetëvendosja? Po vetëvendosja nuk është e vërtetë, ka qenë edhe më pjesë, edhe më herët pjesë e diskutimeve përmes organizatës së ndërtarit të vendosjes. Ne kemi prezantuar një platformë se si të dilet nga kjo situatë. Jemi të interesuar që atë platformë ta japim në diskutim publik dhe t'ja ofrojmë edhe akterve qeveritarë në mënyrë që të nxiremi nga një situatë e rëndë të cilën e kanë sjellë Kosovën me agjamillëkun e tyre të qeverisë. Po, a ndjeni fajtor, zoti Hoxha, a ndjeni veten fajtor si parti opozitare në rast që vizat nuk hiqen në fund të vitit për faktin se demarkacioni është kusht tashmë i konfirmuar nga Bashkimi Evropian për liberalizimin e vizave? Shiqoni, nëse i pyetni qytetarët, çështja e liberalizimit të vizave nuk është prioriteti numër 1 për këtë vend. Kemi shumë prioritete të tjera si sundimi i ligjit, papunësia e tjerë. Por ka pak ose fare as pak qytetarë të cilët mendojnë se ne duhet të japim territor për të marrë liberalizim të vizave. Unë konsideroj se liberalizimi i vizave është një padrejtë e madhe që Bashkimi Evropian e imponon ndaj kosovarëve dhe për këtë heqjen e këtij regjimi mendoj se nuk duhet të bëhet më të shkohet më tepër. Është e vërtetë që Kosova ka problem me sundim të ligjit, ka problem me qeveri të kriminalizuar, me institucione të kriminalizuara, por nuk mendoj se kjo është arsyeja e vërtetë pse Kosovës po i ndalet liberalizimi vizave, sepse edhe në kohën kur e ka marrë Shqipëria, Mali i Zi dhe Maqedonia nuk kanë qenë shoqëri të konsoliduara sa i përket sundimit të ligjit. Konsideroj se problemi me viza do të ekzistojë edhe e pa demarkacion, sepse ka një ndryshim të disponimit në Bashkimin Evropian, sidomos pas Brexitit, pas daljes së Britanisë së Madhe nga BE-ja dhe forcimit të forcave të djathta në Evropë ndaj çështjes udhëtimit të lirë. Unë konsideroj se është absurd që një vend të ketë marrëveshje të tregtisë të lirë me Bashkimin Evropian dhe të mos ketë liri lëvizjes. Tregtia e lirë nënkupton edhe lëvizjen e lirë të forcës punëtore, madje që është më tepër se liberalizimi vizave cilin në kupton vetëm mundësine e levizis shëtitjes. Dhe pranimi i kësaj mardhënje më tregon një jo seriositet të madhë nga pala kosovare, një jo seriositet i cilin nuk është që nga sot, liberalizimi në dash të kemi ne që gati 7-8 vite, për kur është premtuar se do të njësit këtë protet dhe do të përmbyllet, por për fatë të keqë, pa përgjësia institucionale, krimi organizuar brenda saj dhe mos interesimi që të zgjidhet këtë problem ka sjellur dhe i të kjo situatë. Lëvizja vetëvendosje do të mund të jetë faktori i fundit që mund të akuzohet. Flasim për një çështje tjetër, si keni parë zhvillimet te kisha në kampusin e Universitetit Prishtinës? Ka pasur protesta të studentëve, është paralajmëruar se sërish do të ketë protesta, çka duhet ndodhë me këtë objekt? Por nuk e kam përjetuar rënd procesin që ka ndodhur. Sepse ky përjetim ka qenë i vitit 99, para vitit 99, dhe qytetarët e Prishtinës gjithë e dinë se si është ndërtuar kisha, ku është ndërtuar kisha dhe në çfarë territori dhe çka ka bërë, çfarë simboli është. E kam përjetuar rënd kur një përfaqësues institucional i Kosovës thotë që ajo është në rregull. Keni fjalën për presidentin e thotë që? Presidenti i Kosovës thotë që kisha, ky objekt i paleje në kampusin universitar, është kishë dhe a i duhet të trajtohet si tjilë. Në fakt, është e pavërtet. A i është një objekt i cili simbolizon segregimin e shoqërisë kosovare, të një objekt i ndërtuar mbi një tokë e cila do të uajtë ishte burim i dijes, avancim i shoqërisë, dhe ishte përdhosje e këti simbolit për cilin besuan dhe luftuan shumë kosovarë. Që një kryetar të thëtë sot se ajo është
kish ortodokse të cilën dua të respektojmë, me të vërtetë nuk kam shpjegim dhe po vjen shumë keq. Po, ndërkohë si e keni parë arrestimin e zyrtarit lart policor zotit Nahat Thoçi nga shteti serb? Si e vlerësoni reagimin e qeverisë së Kosovës dhe a do duhet të kishte një reagim të themi më tash për ashtu në drejtën të shtetit serb? Unë konsideroj se arrestimi i komandantit policor në Mitrovicë tregon sa të nënshtruar jemi ne në procesin e dialogut me Serbinë. Cili është raporti unë i vërtet? Kjo tregon se dialogu në Bruxelles edhe është i padrejt, por edhe kemi një pozicion krejtësisht pa lakmushëm në të. Do thotë Serbia së pari arreston, një komandant policie tash pretendon ta shëndrojë në temë negociatore lirimin e tij. Njëjt më parë ka vrarë njerëz, ka marrë kufomat i ka qunë Serbi dhe pretendon të negociojë për kthimin e trupave të tyre. Njëjt më herët ka ndërtu barikadë në Rrugën e Liber, e ka bloku qarkullimin e lirë dhe më pas ka negociuar për lirimin e asaj ure, thutë se po bën në një koncesion. Është njëjta metodë negociatore e cila pretendon që krimin ta përligjë në bisedime dhe është e njëjta indiferencë dhe papërgjegjësi e institucioneve të Kosovës të cilat e kanë pranuar dhe po e pranojnë këtë relacion. Për ne kjo është e papranueshme, për ne për disa gjëra nuk biseduohet fare, për ne nuk duhet biseduohet fare për çështjet të cilat implikojnë krim dhe Serbia është deri në fyt e futur në krim dhe nuk mund ta nxjerrim nga ai krim. Duhet të ketë vendosmëri të institucioneve tona, duhet të ketë reagim shumë serioz, nuk ka kuptim të thuhet se po presim nga Euleksit ta liroj dhe ne duhet të jemi të qetë. Jo, ne nuk duhet të jemi të qetë, nuk duhet të kemi reagim serioz, po ajo që ka bërë nuk ka dashtën të. Ajo reagim i qullët, ajo munges reagimi dhe vazhdim i ti, se përshini, reagimi i qullët nuk po prodhën fare që, i ka marrë në komandanti policor është në burg dhe i ka 30 ditë arrest të tërshqiptuara nga një gjykatë sërë. Ky nuk duhet të jetë reagimi, duhet të ketë reagim tjetërsoj dhe mënoj që ka njerëz e ekspert e dije të mjaftueshme se si duhet të reaguat nga kjo dhe isaj situatë. Plasim këtë në fond për zgjidhjet e arshme lokale të cilat planifikohen të mbahen në vitin e arshëm. Është përfolur për emrat ndryshëm nga lëvizja e vendvendosje, se të cilët do të jenë kandidat nga kjo lëvizje për të parë në krye qytetit. Keni vlerësuar si lëvizje e vendvendosje se kush duhet të jetë në kryet e këtij procesi? Jo, nuk kemi diskutuar fare për këtë çështje, sepse konsideroj se qytetarët e Prishtinës janë të kënaqur me qeverisjen e Shpendametit dhe presin nga ai që të kandidojë sërish për kryetar komune dhe në këtë kandidim do ta ketë mbështetjen e plotë të lëvizjes vendvendosje. Me gjallë Shpendametit e sërish kandidat? Unë besoj se ka pritje të plotë nga qytetarët në Prishtinë, pritje që Shpendameti të rikandidohet për kryetar komune dhe të vazhdoj mandatin e tij edhe për 4 vite. Faleminderit shumë zoti Hoxha që ishte në Fak Plus. Ju faleminderit edhe juve.